se do të kryjme ndërgjenjën dhe tyrën e kryetarit të bashkisë dhe do t'i bindem kushtetutës dhe ligjen. Betohem se në të gjithë veprimtarin time do të udhëhiqem nga interesat e shtetasve të bashkisë fjetë dhe do të punoj me ndershmëri për kushtim për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenies së tyre. Betohem